Qeveria e Kosovës miratojnë sër projekt ligje shtëmërkurën, në mesin e tyre dhe projekt ligjin për fondin sovran të Kosovës. Për këtë kreju e ekzekutivit Albin Kurti tha se është shteti i rëndësishëm për vendin. Ndërmarrjet tona publike, së bashku me 24.000 asete tjera, do të barten nga qeveria në fond sovran. Kjo do të rris mundësin e investimeve edhe të përmirsoj edhe ma shumë menaxhimin e tyre. Kësisoj, qeverin po e bëjmë më të vogël, por shtetin më të fort e më të pasë. Kurti shpalosi detaje edhe për mbledhjen e dy qeverive mes Kosovës dhe Shqipërisë që do të mbahet me 14 qershor në Gjakov. Në mbledhjen e radhës do të nënshkruajmë edhe disa tjera në fushën e drejtësisë, të arsimit, shëndetësisë, bujqësisë dhe mbrojtjes. Ndërto që vlen të përmendet është ajo për njohjen e ndërsjellë të ushtrimit të profesionit të avokatit dhe të ndërmjetësit në zgjedhjen e mosmarrveshjeve. Qeveria po ashtu miratoi projekt ligjin për ratifikimin e traktatit ndërmjet Kosovës dhe Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan me qëllim të ekzekutimit të dënimeve daneze. Kosova këtu përfiton 210 milion euro nga qiraja e burgjeve për të burgosurit danez. Traktati rregullon çështjet që kanë të bëjnë me ekzekutimin e dënimeve daneze me burgim dhe përcakton kushtet e nevojshme për gjatë ekzekutimit të dënimeve daneze. Ky traktat përveç ekzekutimit të dënimeve daneze në institucionin korrektues në Gjilan mund të përfshin veçanti edukimin dhe trajnimin, po ashtu shërbimin e praktikave dhe përvojave më të mira, fuqizimin e zbatimit të standardeve ndërkombëtare. Po ashtu në këtë mbledhje qeveria miratoi propozim vendimin për themelimin e grupit punues për hartimin e konceptit, për themelimin e muzeut për dokumentimin dhe prezantimin e krimeve të ish-Jugosllavisë dhe Serbisë ndaj shqiptarëve.